Jemi rikthyer me studio live drejt përse drejti në Report Televizion, momenti një tjetër hapësire dhe bisede shumë interesante do të e në fakt, sepse flasim për ekonomin, si lidet ajo me shumë çështje që kanë të bëjnë edhe me aktualitetin që jetojmë. Kohët e fundit kemi dëgjuar shumë për Bitcoin, apo ndryshe të quajtura moneda virtuale. Cili është ndikimi i këtyre kriptomonedave në ekonominë jo vetëm shqiptare, por edhe në atë në botë? Si ndodhi ky boom apo ky shpërthim që ndodh dhe në realitet çfarë është Bitcoin? Për gjitha këto do të flasim me zotin Fatos Çoçoli, një nga ekspertët më të mirë të ekonomisë që kemi në Shqipëri. Mirëserdhë zoti Çoçoli, kënaqësi të kemi në studio. Faleminderit për ftesën. Ndalemi një për një në të gjitha çështjet që kemi përgatitur për sot dhe aq më tepër se çfarë janë monedat virtuale dhe Bitcoin që njohim të gjithë, jo vetëm Bitcoin, ka edhe të tjera në fakt. Ke shumë të drejtë, Migena, sepse dëgjojmë shumë të flasim për to, por realisht si qytetari kemi pak të vështirë të kuptojmë mënyrën e funksionimit, sepse s'na ka ndodhur asnjëherë pothuajse që të kemi të bëjmë me to. Kemi dëgjuar në media, kemi parë edhe në televizion, filma të dedikuar, por realisht me to kemi vepruar pak ose asfare. Kartmonedat virtuale e kanë, si thuash, kohën e krijimit rreth 11 vite përpara në 2009. Ishte një anonim ende ka ngelur, një shpikës japonez që realizoi pikërisht kartmonedën e parë virtuale Bitcoin që ju përmendët, sepse është edhe ajo kryesore. Pra ne kemi rreth 5100 kartmoneda të tilla virtuale, kriptomoneda, por Bitcoin jep rreth 89 deri në 90% të vëllimit. Pra është moneda, kartmoneda virtuale kryesore. Kemi edhe të tjera, i kemi edhe të shprehur këtu në tabelë, Ethereum, Litecoin e me radhë. Janë moneda digjitale, pra nuk mund t'i shikojmë, as mund t'i prekim, nuk kanë në një vlerë reale në kuptimin e asaj që jemi mësuar gjithnjë, ose kartë monedës letër, apo atyre monedave të vogla, coinave të vogla, të cilat kanë një ndryshim shumë të madhë me dollarin, Migena, me euron, edhe me lekun tonë, edhe monedat të tjera në botë, sepse nuk janë të emetuara, nuk janë të krijuara, të prodhuara nga një autoritet e pror, një autoritet shtetëror. Siç është Banka Qendrore, për shembull, e vendeve të ndryshme, apo edhe shtetet në momente të caktuara që e marrin përsipër këtë funksion. Pra, ndryshojnë shumë nga dollari amerikan, nga euro, nga sterlina, nga jeni japonezë dhe nga vetë leku i ynë. Fakt që janë në treg, tregon se kanë një vlerë këmbimi, pra nuk kanë vlerë të tyre të prodhimit, edhe për prodhimin e tyre harxhohet, kemi parë edhe në rastet e fundit që kanë ndjekur publiku edhe në raportet, si thuash, të kriminalitetit tek ne, që kërkojnë shumë energji elektrike, kërkojnë, kuptohet, edhe një sistem të caktuar kompjuterik, aparatura shumë të sofistikuara dhe që kushtojnë, dhe, si thuash, rezultati i kostos së tyre është real, pra kushtojnë, edhe pse janë virtuale të paprekshme, të padukshme, por kostot materiale, si thuash, të prodhimit të tyre nuk e kanë se që kanë leku i zakonshëm, monedat e zakonshme. Vlera e tyre luhatet shumë, ndryshojnë shumë edhe nga dollari, nga euro, nga gjithë monedat e tjera në botë, sepse ndryshon ndoshta me 20-30, ka ndodhur edhe 1000 herë brenda 24 ore. Pra ndryshojnë shumë nga kërkesa oferta. Dëshmëria e atij që kërkon që të prodhohet një monedhë e tillë. Prodhuesit nuk është një, nuk janë dy, siç mund të jenë bankat qendrore të vendeve të ndryshme të një monedhe të caktuar, por janë me vjetra mira. Sepse këta zotërojnë atë që quhet kod. Kod, një protokoll elektronik, një kod i veçantë që e kanë këta prodhues dhe që mund të emetojnë, të prodhojnë këto kartmoneda virtuale. Infrastruktura e një monede virtuale, një kriptomonede, është pikërisht ky sistem elektronik. Qytetarët ndoshta dinë diçka më shumë sepse kanë parë në ekranet tona për strukturën fizike se si mund të prodhoi një monedhë e tillë, e cila është e kushtueshme, shkon nga 6000 në varësi të sasisë së monedhave që prodhon në kohë deri në 80-100.000 euro. Por është në mënyrë elektronike, po them. Ajo funksionon tërësisht në mënyrë elektronike. Ata që prodhojnë zakonisht janë inxhiniera elektronik, pra kanë dijenit e dura të fushës, nuk mundet gjithë se cili të doj të prodhoj dhe të futet. Është shpikur nga një inxhinier elektronik japonez, kështu që kanë disa kërkesa shumë të forta, strikte të prodhimit të tyre nga ana teknike. Protokolli elektronik kryen rolin e ndërmjetësit, pra atij që garanton lëvizjen e pagesave,
Dhe zakonisht në sistemet tona tradicionale jemi mësuar që të jetë banka qendrore, roli ndërmjetësit, po edhe siguruesi të vlerës. Pra, njëkohësisht edhe banka qendrore prodhon në rastin tonë lekun, edhe e shpërndan tek bankat e nivelit të dytë dhe në kanalet e tjera qarkullimit, por njëkohësisht edhe e garanton si vlerë këtë lek. Pra, në rast se ti do që ta shkëmbesh, banka qendrore del garant. Në të kujtohet para 3 vjetësh kemi patur një vlerë të ulët dhe i diku në rezik për ekonominë tonë dhe ekuilibret e brishtat të saj, të cilës të monedhës euro në Shqipëri. Ndërhyri banka jonë qendrore, aty është roli garantues i saj. Bleu, banka e Shqipëris, po themi. Banka e Shqipëris, bleu në kohën e dur, kur njerëzve po udhëgjeshin monedha euro në përduar, sepse kishte rënë shumë raporti i këmbimit, në qershor të 2018-ës, në të kujtohet 3 vitë përpara, nuk ka shumë larg, dhe këtë rol nuk e kryen dot një bankë qendrore, nuk e ka më, po përpiqet Migena që të krijojë një bankë qendrore virtuale të këtyre monedhave, kriptomonedhave, por ende ky rregullues nuk funksionon në botë. Por deri tani janë disa ligje që i rregullojnë. Do ta shikojmë që edhe neve kemi ligjin ton nga 1 shtator i vitit kaluar dhe do të shikojmë se si funksionon deri tani ai. Pra, bankat qendrore apo sipërmarrës privat, për shembull kemi këto të kartave të kreditit, po, që dim, Visa, Mastercard dhe shumë të tjera që janë kudo në botë, këta çfarë kanë? Karta e kreditit është diçka që është e siguruar prej tyre. Pra, në çdo kohë ti mund ta këmbesh me vlera të sigurta prej këtyre sipërmarrësve. Të tjera gjëra nuk kemi. Siguri me Bitcoin dhe me strukturat e tjera, me të gjitha parat virtuale në Ether nuk ka. Po çfarë ka? Këtu do ta shikojmë, nëse më lejon, domethënë që të shikojmë pak edhe nga ana e historike se si është krijuar. Pse nisi dhe u krijua? 3 janari është data e krijimit. Të 11 viteve më përpara, nga 12 vjetë, të Bitcoinit. Vera në treg fillimisht ishte e lartë, sepse, si thua, ishin të parat dhe ishte një kërkesë e lartë. Pastaj njerëzit nuk e kuptonin dhe brenda 2 vitesh arritën në 5-6.000 transakcione në ditë. Të kësaj vlere të Bitcoinit në nivel të 7.000 dollarëve në dhjetor të 2019-s. Këtu kemi kërcimin e parë të monedhave virtuale, sidomos të Bitcoinit. Pse ishte ky kërcim? Sepse kishte filluar shumë interneti, edhe në raportet bankare, dhe çfarë bën monedha virtuale? Praktikisht është një lloj paraleli i aktivitetit bankar, i kartmonedhave tradicionale. Kërkon një lloj banke virtuale paralele të krijojë pikërisht ky treg i Bitcoinit dhe i monedhave të tjera virtuale. Prandaj edhe në atë kohë u rrit shumë, arriti deri në 328.000 transakcione në ditë. Ndërkohë pati një moment rënje dukshme siç ran dhe të gjitha tregjet e tjera. Në momentin kur shpërtheu pandemia në 12 mars kur u mbyllën të gjithë. 2020-ën, po. Ishte krejtësisht një vit më vonë, ishte krejtësisht e pamundur që të ishin po ato transakcione të mbaheshin në nivel ditor si një vit më parë. Ndërkohë edhe si thua vlera e saj në treg ra 4000 dhe gati 1/3 ishte niveli i transakcioneve që u realizuar. Pa. Por çfarë ndodhi më vonë? Ndodhi që distancimi fizik e bëri pak të vështirë për njerëzit që të kishin kontakte të rregullta si më përpashme, gati të përditshme, edhe fizike me bankat e tyre. Disa preferuan që të përdorin më shumë monedhën virtuale. Ndërkohë do të shikojmë që edhe disa kompani të mëdha filluan të pranojnë blerje në internet me monedhat virtuale. Kjo nxiti një rendje tashmë të qytetarëve që nuk mund të lëviznin shumë, pikërisht në 3 mujorin e fundit në të vitit kaluar dhe në kemi datën si thua që mbahet rekord për shifrën e tregtimit në tregjet virtuale të monedhës Bitcoin. Kemi 28.000 dollar, nuk kanë patur ndonjëherë në gjatë gjithë jetës së vet monedha Bitcoin të ketë arritur këtë shifër shumë të madhe. Kemi një vlerë që i rritet në 4 mujorin e fundit të vitit kaluar 40%. Kemi njëkohësisht edhe rimarrje të numrit të transaksioneve. Madje janë ngritur, është ngritur edhe nga niveli rekordi dhjetorit deri tani që flasim në maj, ku ndërkohë vlera ka shkuar pak më reale e kërkesës dhe ofertës për Bitcoinin rreth 7300 dollar. Të kemi parasysh që nuk janë shifra të pakta në treg. Kjo është dhe arsyeja që konsiderueshme janë. Po, në moment si thua i një krimi që ndolli dhe i pjesës kriminale të aktivitetit që e kanë kërkuar dhe si thua janë të interesuar dhe për këtë strukturë për prodhimin e parasë virtuale. Pse?
sepse nga mangësit që ka në kontrolin e tyre, paraja virtuale shumë letë, Nigena mund të jetë pjesë ose ketë rezik të lartë për të përdorë për pasrim parash, po do të shikojmë edhe në materialet të tjeshtë që do shpjegojmë. Në këtë momente do të kalojmë në tabelën e dytë, ku do shpjegojmë disa kriptomoneda në fakt që janë në treg dhe si ndodhi shpërtimi dhe bumi i tyre për të ndalur konkretisht tek emrat e tyre dhe tek ato që ato sjellin në ekonomi. Po, sikurse e thamë, ka një shtrirje në të gjithë botën dhe si thuash prodhues të kësaj, krijues të këtyre kriptomonedhave janë nga të gjitha vendet e botës. Kuptohet që vendet me një treg financiar shumë të zhvilluar janë edhe prodhuesit më të mëdhej. Bëhet fjalë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për Evropën Perëndimore, për se jo edhe Japoninë dhe vendet të tjera ku sistemet digjitale janë shumë të zhvilluara, edhe në Indi, flasim, edhe në Japoni. A dhe në Japoni tani konsiderohet, si thuash, një periud e artë e atyre që janë atëmët, pra ato ku neve zakonisht marim dhe të reqim para tona, qoftë në lek, qoftë në euro apo në dolar, por që janë bërë edhe me para virtuale, do të shikojmë edhe me foto se si funksionojnë. Ndërko, shpërthimi që ti përmënde erdi për disa arsye. Së pari një numër shumë i madh mbres lënës kompanisht të mëdha që janë gati monopole në botë, mund të përmëndim Microsoft, po mund të përmëndim edhe AT&T që është kompania numër një e telekomit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që filluan të pranojnë pagesat virtuale me Bitcoin. Pranimi i tyre solli një uri në treg, sepse kur ti çdo gjë, edhe një blerje të një kompjuteri, apo një pagesë të një tarife telefonike, mund ta kryesh me këtë, ke nevojë të kesh një portofol që quhet portofol digital me këtë monedhë virtuale. Në këtë mënyrë, shumë nga kompanitë e mëdha, Overstock edhe disa të tjera, madje edhe platforma pagese si PayPal, filluan ta përdorin dhe u arrit edhe në gjashmëri me PayPalin të dali platforma e pagesës thjesht virtuale BitPay. Në këtë mënyrë, edhe kundrejt një tarife të thjesht, shumë të ullët, u arrit të shumë fishoj tregu mënyra se si funksiononin këto para virtuale. U arrit në një infrastrukturë të tyre, një lojë si që kemi infrastrukturën, Migena, të paras lek, euro apo dolar në përmjet atyre bankomatëve që ne i quajmë, kemi bankomatët digitale, të cilat mund të shikojmë edhe se si kanë shpërthyre edhe në numër. Pra, janë të fundit fare këto mënyra të veprimit edhe si e merë paranë, ose si e përdorë këtë Bitcoin. Në qovë se ti e ke në programin tëndë, të mjafton celulari ytë, dhe të shikojmë edhe me foto se si kryen qytetarët, si thuash shërbime pranë bankomatëve digitale, të këtyre monedave virtuale, dhe e afron ekranit të bankomatit dhe ti me njerë kryen pagesën elektronike kalimin e paras. Pra, furnizohesh me Bitcoin, që ose nuk ke, ose kryen një pages në përmjet bankomatit. Shikojmë që ka ardhur në rritje gati eksponenciale vetëm për disa muaj nga janar qershori 2020-ës dhe i në prill të pra një muaj më pare, numri i bankomateve digitale për Bitcoinin. Kjo është shpërthimi real që ka ndodhur prej tyre, sepse kemi edhe ato që janë gigantët e kartave të kreditit që përmendëm më herët. Visa, gjithashtu Mastercard, filluan të pranojnë, madje të krijojnë platformat e tyre, patentat e tyre të kriptomonedave. Çfarë bën? Filluan edhe të mbledhin, pra kush prodhonte, kush krijonte kriptomoneda të reja, i thoshin hajde tek unë t'i blejmë me një, i ofronin në mënyrë që këta të ishin pronarët e tyre, sepse në momentin kur do jetë banga qendrore e monedave virtuale, ata duan të jenë aktorë të rëndësishëm. Dhe sikur të formohet një bursë e re, dhe aktorët kryesorë në bursë, që janë kompanitë më të mëdha, duan të blejnë sa më shumë aksione të produktit të ri në mënyrë që të jenë dhe aktorët më të rëndësishëm. Dhe kërkesa për përdorim sigurisht që rrit edhe kjo po ndodh me të gjitha ato. Dhe kjo është arsyeja që edhe tek ne, edhe element të kriminalitetit, menduan që shiko se është një mënyrë e mirë ta blejmë këta pajisje, ta përdorim me njerëzit që mund të paguajnë, që mund të jenë inxhinier elektronik, në mënyrë që çfarë? Të pastrojmë paranë që sigurohet nga trafiqet e paligjshme. Kjo është arsyeja pse u bë kaq i njohur një strukturë e tillë, sepse u kap, u sekuestrua nga një rast kriminal dhe u bë i njohur për gjithë qytetarët.
Ndërkohë, gjëja kryesore në botë sot dhe zhvillimi i pritshëm dhe që po punojnë shumë edhe bankat qendrore që do të jenë si thuaç ato që do ta pagëzojnë, janë si thuaç bankat qendrore kryesore të botës me gjëna që do i thonë kësaj banke qendrore të monedhave virtuale, hajde mes nesh, mirë se të vish, po duhet të kesh rregullat e tua. Po. Do jesh qeveria e re e cilit tregut të monedhave virtuale. Brenda gjithë ligjeve që përcakton në fakt po, edhe mënyra se si duhet. Sepse vërtet ka deri tani disa ligje, po, Bashkimi Evropian që kishte ngelur pak më mbrapa se sa Shtetet Bashkuara të Amerikës, po, që gjithnjë janë shumë më para me këto shërbime të monedhave virtuale. Në mënyrë urgjente të tani është duke kompletuar sistemin ligjor dhe kuadrin regulativ të kësaj bote të re të paras. Ndërkohë, zoti Gjosholi, ka dhe rrisje që lidhen në fakt me kriptomonedat apo me këto lloj monedash, ta themi kështu, virtuale, ndërkohë nuk dije se kush është kuadri ligjor në Shqipëri, shumë pak informacion mund të ketë. Ne do të ndalemi tek tabela e tretë për të parë në mënyrë të detajuar gjithçka lidhet me rrisjet, por dhe me kuadrin ligjor. Po. Po. E thatë shumë me të drejtë, Migena, që rrisjet janë shumë të mëdha. Po. Madje një ekspert të shprehur me plot gojen ka thënë është një lloj kumari virtual. Pra është një lloj bigjozi që edhe mund të ngjallë dëshira, Migena, që të gjithë paratë që ketë kursyera ti investosh të blesh këto kojne virtual. Po. Sepse të duket e pa kufizuar mënyra për të siguruar fitim, dhe por për të përfituar. Nuk është tamam ashtu. Mm-hmm. Pra, si çdo lloj loje tjetër të bigjozit, të kumarit, mundësia është më e madhe të humbash se sa të fitosh. Po. Në këtë kuptim, njerëzit duhet të bëjnë shumë kujdes. Dhe pikërisht 3 vite më parë, vetë Banka Jonë Qendrore, Banka e Shqipërisë, me përgjegjësi do të thoja, publikoi një material të Bankës Qendrore Evropiane ku bënte thirrje për kujdes. Pra, qytetar të Bashkimit Evropian, po që humor edhe nga Banka Jonë Qendrore, kujdes ndaj lulëzimit të këtij tregu të kriptomonedhave, sepse shumë qytetar po fillonin të gënjeshin, të investonin parat të mëdha dhe t'i humbisnin brenda jo më natës, siç ndodh me kumarin tradicional, por brenda pak sekondash. Po. Kjo është, si thuash, rreziku numër 1 i këtij tregu shumë volatil, pra shumë të paqëndrueshëm në kohë. Ndërkohë, ky njoftim për shtyp u publikua nga tre institucione kryesore europiane, Autoriteti Evropian i titujve dhe tregjeve, i cili mbikëqyr bursa dhe procesin e emetimit të letrave me vlerë, Autoriteti Evropian Bankar, i cili mbikëqyr bankat kryesore të Europës dhe Autoriteti Evropian i sigurimeve dhe i pensioneve prej punësimit. Pse të treja? Po. Sepse Migena në atë kohë po filloi të provonin shumë lojtarë që ishin edhe si gjysmë ligjor në tre, po të fuqishëm, që të përdonin sigurimet, pensionet dhe t'i fustin në këtë loj njësoj, si që sigurimet dhe pensionet në tregjet e zhvilluara kapitalistët të gjithë vendeve më të zhvilluara të Bashkimit Evropian, janë shumë aktive për çfarë? Në mënyrë që parat që fut një pensionist t'i ketë të shtuara me kalimin e kohës. Dhe këto ja u sigurojnë, por nëpërmjet Bitcoin, po, nëpërmjet është shumë e pasigurt dhe risku për t'i humbur ato para është shumë i lartë. Në këtë kuptim, këto tre autoritete që ti përmende e ngritën zërin. Së bashku, ato u shprehën, monedhat virtuale që ekzistojnë aktualisht, as nuk janë emetuar apo garantuar nga një bankë qendrore apo autoritet publik. Ato nuk kanë statusin ligjor të monedhës apo të parave, si janë tetë rrezikshme dhe përgjithsisht nuk janë të mbuluara nga aktive të trupëzuara dhe nuk rregullohen nga legjislacioni i Bashkimit Evropian. Rrjedhimisht ato nuk u ofrojnë konsumatorëve mbrojtje ligjore. Pra të zhveshur ndaj çfarë lexove janë dëmi. Vërtet ari kulluar në kuptimin e asaj që qytetarët duhet bëjnë shumë kujdes. Edhe qytetarët tanë. Pse e kam fjalën? Sepse aktivet të trupëzuara që ti lexove, çfarë është? Është paraja letër që është e bazuar mbi çfarë? Aktivi i trupëzuar konsiderohet ari dhe ne dimë që kemi një depozit të arit nga vetë Banka Jonë Qendrore. Pra në kohët më të vështira kur mund të ndodhi një bllokim i vendit, ti ke ar, ke lingota ari që ta garanton vlerën e lekut tënd. Në këto kuptim, këto janë para virtuale që si garanton askush. Po i humbe, i humbe. Po i humbe dhe nuk merr dot asnjë përqindje sepse nuk ka asnjë rregull. Këto kosto mbron as ligj. Pikërisht. Prandaj edhe duhet banka qendrore e monedhave digjitale. Ndoshta është zgjidhja rregulluese që po shikojnë të gjithë shtetet e botës, sidomos ato më të zhvilluara. Po për Shqipërinë, zoti Çoçoli, neve kemi bërë shumë mirë, është një ligj me 107 nene, është shumë i detajuar, është ligj i mirë. Mund të them që i mbështjell, si thuash, i mbulon të gjitha nevojat që ka për momentin ekonomia jonë, edhe për të depurtuar kjo mënyrë pagese, sepse ka shumë dobi.
Domethënë, kostoja e përdorimit të parasë virtuale është shumë e ulët se sa kosta e parasë letër, ka shumë dobi të tjera dhe është mirë që të vijë edhe tek ne. Dhe prandaj në 19 maj ky thot që për tregjet financiare të bazuara në teknologjinë e regjistrave të shpëndarë. Çfarë janë regjistrat e shpëndarë? Janë pikërisht ato që quhen blockchain. Pra, janë ato pajisje kompjuterike dhe programe të cilat mundësojnë çfarë? Shpërndarjen e kësaj parave virtuale. Këto duhet jenë shumë mirë të të rregulluara. Dhe prandaj ke në këto 107 nene, Migena, një procedurë shumë të detajuar kush e licenson, kush e sjellë vërtetimin dhe kush e mbikëqyr. Jan Akshi, autoriteti Agjencia Kombëtare e Shërbimit të Informacionit dhe autoriteti mbikëqyrjes financiare AMF-ja që mbikëqyrin. Dhe pas miratimit të parlament dhe botimit të fletore në zyrtare, ky projekt i hyri në fuqi më 1 shtator. Priten ato që quhen akte rregulluese në mënyrë që realisht të jemi të mbrojtur si qytetar nga ky aktivitet që do jetë i saardhmes, por që duhet të jetë shumë i rregulluar. Ne kam përshtypjen që do të flitet gjatë dhe shumë për kriptomonedat, aq më tepër monedat virtuale, Bitcoin e shumë të tjera. Ishte një informacion shumë i vlefshëm, i detajuar dhe mbi gjitha interesant për t'u ditur dhe për t'u njohur, sepse kam përshtypjen që shumica e shqiptarve shumë pak ose as pak e njohin gjithçka. Po, do vi koha që do na duhet të kemi të bëjmë me to. Patjetër, ishte shumë kënaqësi. Zoti Xhoçori që ju kishim vetëm për mëne sotme në këtë puntat. Pikërisht në Studio Live isha me ekspertin e ekonomisë, zotin Fatos Xhoçori.